noem ze. Kom het. Hier is de kriaat, uit. Mijn neruwa, në fakt, is voor een gjatë periode. Për lumin Radika. Radika. Ose Radika, ku duhet të thoni si doni. Radikio. Komuniteti Dibrani, Dibër së madhe, ka një problem të madhë. Dhe është ngritur në këmbë dhe mirë ka bërë. Çfarë ka lumi Radikio? Duan ta marrin Maqedonsin për një projekt hidrocentrale, ndërkohë që flitet që nuk ka Maqedonsi projekt. Maqedonsi do bëjnë hidrocentral? Dikush tha që është një suji në një gotë bosh, pasi si mund të jetë suja në gotë bosh, vetëm ai që e tha atje etj, Rama kryeminist pa ashtu etj. Nuk më intereson kjo. Pika që sot duhet ndalem. Është një, domethënë, është një shumë dashamirëse me zotin Gjiknuri, Damian Gjiknuri, i cili tha tekstual mo komsha. Ekut. Unë nuk e di se kush kërkon të nxjisë një gjë që vet pala maqedonse, vet ministrat maqedonas thonë që nuk ekziston dhe atë që un kam konstatuar edhe në nëndor në takimin me ministrin e ekonomisë të Maqedonisë, ka qenë thjesht një projekt ide. Attendez. Qu'est-ce qu'il passe? Je m'écoute. Quel est le problème? Comment? Je m'écoute. Mon nom est Boubagel. Je m'appelle Boubagel. Là, où est le problème? Pyet kolegu im, pyet edhe unë në shtëpinë tuaja, sepse ai tha ministrat e qeverisë Maqedonas, e tha zoti Damian. Ministrat Maqedonas. Maqedonas, po. To. Më falë se bona mirë më duket. Se unë, se sa mirë është unë tek godas. Unë tek godas. Unë tek godas. Sepse në përgjithësi dhe jo në përgjithësi, po kështu thuhet janë, ministrat shqiptar të qeverisë Maqedonase, sepse e di si kanë emrat ata zotrinë nderuar, i kanë fikse emra Maqedonas. Me lejo ti ti më fis. Dëgjoj të jemi më ndër. Abdilekim Ahmeti, ministri i ekologjisë. Ademi. Ë? Ademi. Ademi falë thash. Ahmeti është Maqedonas, po. Ademi është shqiptar. Dhe Valon Saracini. Ja ky emri Valon, për shkakun është tipik emër Maqedonas. Ka Valon aty, Valon bukur. Valon. Për diskutuar për një ide. Burimore ose konsultime mes vendeve tona. Pra, zoti Gjiknuri, unë të dua shumë, ju du fort, ju du shumë, ju lutë mi shumë. Por të godas. Por të godas. Pra, ministrat shqiptarë në qeverinë Maqedonase. Në, shu si e theti, në, sepse më kanë telefonuar dhe më kanë emailuar nga Dibra e Madhe, të lutën me emisionin tënë, thuaje, nuk janë Maqedonas, po janë shqiptarë në qeverinë Maqedonase. Janë pak të ndjeshëm ndaj kësaj teme, ata nuk e durojnë dot atë. Janë shumë të ndjeshëm. Pra unë për të bërë qefin natyrë absolutisht sepse për këtë punë jam. Për të tërhequr pak vëmendje dy sepse për këtë punë jemi dhe për të qenë mirë të treja palët, unë, ti dhe ata, e thash. Në rregull jemi të tre palët. Në rregull, u zgjidh kjo punë. Ndërkohë, do merremi ne me këtë? Ndërkohë, po ti isha unë. Po ti isha unë. Siç ka qenë ai, you know who. Në vitet 65 a 66 i themi patën, jo, patën një problem. Jo, në Jugosllavë thanë do mbyllin portën e Drinit ose shtan. Mbyllni sa ky. Unë do të pat një tunel në qafan dhe gjithë liçenin e orit ta kalojnë domosdov në fushën e domosdovës. Po. Gojen Maqedonas. Nga ai you know who. Vetëm ti shepu i kanë ngelur sa ai nuk është më. Prandaj them zoti Gjiknuri, në qoftë se ata marrin Radikën, ne u marrim liçenin e orit. Ta provojmë po të duam. Do hapim një tunel me lekët e Sajminit. Gjithë për të marrë liqenë e orit atyre, më thërë që mua për të mlodhen gjithë shqiptarë. Unë e japë kontributin tim, një pip në liqenin e orit. Pipën në liqenin, për të të roketa i. Bravo, Tomaj, bravo. Pipën në liqenin e orit. Natë në mirë në përshëndetja, mirë në pashën për sërri të adhenën. Kam kolegë në studio një panzer, ku do që i prek shtyp, ku shkel ty nuk mbinë më bari. Te e thoshe Atila, mbreti hunve. Se me qa ma shkeli gishtë. E dipë që thoshe Atila që ku shkel unë nuk mbinë më bari. Se e pinin bari. Jo. E pyetën Atila, thamë, pa pëse thua këshu? Se s'dua që të më vinë gomerët nga pas. Natë në mirë në përshëndetja, mirë në pashën të adhenën. Kalof që i fëndjavë të bugur e të gëzuar. Stop. Qa ke? Gati e? Gati e? Qa bërë? Hajde, thriti. Gjepi, thonë ta.